Miri, miri kthyer përsëri në studio, gjithmonë e më tepër në diskutime se si pranvera nuk po vjen ende dhe duket se po kalojmë një dimër të dytë. Në këto dy javë të fundit kemi patur edhe një rënje të menjëhershme të temperaturave, çka ka sjell edhe rreshje të vazhdueshme të shiut dhe të dëborës në pjesë më të madhe të territorit shqiptar. Për të marrë më tepër informacione se si është situata rrugore dhe nëse duhet të kemi sa më tepër kujdes dhe të marrim në fakt informacione më të saktë dhe më të detajuara, do të flasim me zonjën Ariana Hasani, e cila është përgjithse e mirëmbajtjes së rrugëve në ARSH. Mirëmëngjes, Ariana. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kemi këtë mëngjes. Si paraqitet situata momentalisht në akset rrugore në gjithë territorin shqiptar? Aktualisht duhet të thënë që në fillim që ne jemi ende tek ajo që e quajmë periudha emergjencës dimërore që zgjat deri me 31 mars dhe për ne nuk është ndonjë problematik mirëmbajtja e rrugëve në këtë situatë. Por karakteristike këtij dimri janë temperaturat shumë të ulta. Dhe për më tepër dhe një prezencë të rreshjeve të borës me afate kohore shumë të zgjatura. Do të thonë ne jemi pothuajse në gjysmën e muajit mars dhe ende vazhdojnë rreshjet të borës. Për ne si autoritet rrugor, mirëmbajtja e rrugëve në këtë situatë nuk është ndonjë problematik në kuptimin e hapjes, mbajtjes hapur të akseve rrugore. Për faktin sepse dhe gjatë gjithë periudhës dimërore asnjë nga akset rrugore nuk janë bllokuar për asnjë moment për faktin se vetë kontraktorët siç e them janë realizuar me këtë lloj tip kontrate dhe i din vetë detyrat e tyre që rrinë në gatishmëri për 24 orë, janë përgatitur me krip, me borpastruese, me mjete, me staf të shtuar. E gjithë problematika mbetet në segmente rrugore të cilat gjatë vitit kaluar nëpërmjet një VKM të posaçme janë shtuar në autorit në inventarin e rrjetit rrugor kombëtar që administrohet nga autoriteti ynë, të cilat janë në lartësi të mëdha mbi 1700 metra dhe kërkojnë një përkujdesje tjetër veçantë siç është rruga e Thepit, e Vërmoshit, dy rrugë në Korç që janë apo rruga e Shishtavecit. Aktualisht të gjithë akset kombëtar janë të hapura dhe të gjithë kontraktorët janë në gatishmëri për çdo përketësim situatë, nuk ka ku përketësohet sepse jemi nga gjysë marsit dhe ne jemi në këtë situatë kur tani kërkojmë punojmë edhe me punimet rutinë me pastrimin e drenazheve, kanalizimeve të gjitha, pasi pranvera mund të na ofrojë dhe rreshje. Shiut, që normalisht duhet jemi të përgatitur. Në fakt, se qytetari mund të informohet lehtësisht përsa i përket përditshmërisë së tij dhe akseve që duhet të aksesojnë në një farë mënyre, qoftë edhe në rrjetet sociale apo në Facebookun e Autoritetit Rrugor Shqiptar, ku vetëm 23 orë më parë ju keni publikuar edhe zonat në të cilat ka patur rreshje dëbore dhe qytetarët duhet të shfaqin, le të themi më tepër kujdes. Merrni shpeshherë sinjalizime nga qytetarët për këto zona problematike që në fakt mund të jenë kushtet atmosferike një faktor që e vështirësojnë qarkullimin. Vazhdimisht marrim informacione nga qytetarët, por shpesh ndodhet ajo nga tresa e rrugëve që janë në administrimin e njësive administrative vendore dhe jo rrugë të autoritetit rrugor shqiptar. Pasi ne përpara marrim informacione nga qendrat sinoptikane që janë apo nga rrjetet sociale lidhur me temperaturat dhe gjendjen e motit në të ardhmen. Por shpesh disa segmente rrugore që janë pjesë e njësive administrative vendore mendojnë që janë pjesë e autoritetit rrugor shqiptar dhe marrim informacione në raste të tilla. Pasi për akset tona ne jemi gjithmonë të mirë informuar. E qartë. Ariana e dashur, unë dua të di në fakt edhe cilat janë ato masat të cilat ju i këshilloni qytetarët që të marrin në këto ditë, të cilat janë këshillat kryesore që ata duhet të dinë për të aksesuar të akset kryesore të rrugëve. Autoriteti rrugor shqiptar jep informacione dy herë në ditë në periudha të zakonshme, jep informacione dy herë në ditë për situatën e akseve kombëtare dhe normalisht sa herë që jep informacionet, paraqesim edhe ato rekomandimet që japim për drejtuesit e mjeteve. Për zonat e veçanta ku duhet përdoren zinxhirt ose ku duhet lëvizet me goma dimrore, japim rekomandim për pjesën e ardhshme të ditës ose të natës, se tek ne nuk ka ndarje, tek mirëmbajtja tek ne nuk ka ndarje mes ditës e natës, rrugët tona mirëmbajnë për 24 orë, dhe rekomandimet tona shpesh janë që i lëvizni me shpejtësi të reduktuar, mbani me vete mjetet zinxhir që ti keni për zonat veçanta, siç janë zona e Thecit ose për shembull zona e Shvecit që shpesh pjesë të veçanta të rrugës kërkojnë dhe përdorimin e zinxhirëve, ndonjëherë dhe zona e Dardhës, e Korçës që kërkon përdorimin e zinxhirëve dhe këto janë rekomandime që ne zakonisht japim limitimi i shpejtësisë dhe të ndjekin edhe porositë e sigurisë rrugore se kemi një bashkëpunim me sigurinë rrugore vazhdimisht edhe Ariana, nga bashkëpunimi që ju keni me sigurinë rrugore, por edhe rekomandimet që jepni herë pas here, kemi sot qytetarë më të sensibilizuar për sa i përket sigurisë dhe kemi le të themi më pak incidente referuar të paktën me muajt e fundit apo krahasuar dhe me vitin e kaluar?
Nga ana jonë janë marrë masa për, do më thënë, vitet e fundit janë marrë shumë masa për përmirësimin e sigurisë rrugore. Janë projektet veçanta që kanë përmirësimin e stikës vertikale horizontale, ose të pajisjeve të sigurisë rrugore që janë guardrelat, mbrojtëse anësore metalike. Rënja e numrit të aksidenteve, ku shkak është infrastruktura rrugore, ka ardhur gjithmonë në rënje dhe janë një numër dhe një është një përqindje absolutisht shumë e ulët aksidenteve ku shkak është infrastruktura. Aksidente për shkak të tjera pastaj nuk është përgjegjësia e autoritetit rrugor shqiptar. Megjithatë ne vazhdimisht vazhdojmë rifreskimet e sinjalistikës horizontale vertikale, për këtë vit kemi futur tre projekte tjera për të tre rajonet, kemi marrë parasysh edhe që do të përpiqemi të bëjmë edhe ndriçime të disa zonave, pasi ndriçimi shpesh është shkak për aksidentet, mungesa e ndriçimit dhe jo gjithë rrugët kanë ose duhet të kenë ndriçim. Kështu që nyjet kryesore do të përpiqemi që të kenë një ndriçim të veçantë. Ariana, ndërkohë një pikë tjetër që doja të diskutonim është edhe fakti që ju keni nisur një aksion të ndërmarrë në fakt disa muaj më parë për të ndaluar të hyrjedaljet e rrezikshme dhe të paligjshme që gjenden në autostrada. Çfarë po ndodh? Në fakt, unë nuk do ta quaj aksion. Kjo është një mas e autoritetit rrugor shqiptar në VMC për përmirësimin e sigurisë rrugore dhe mbrojtjen e jetës së gjithë përdorësve të rrugës. Është mas e cila ka për mision, do më thanë, që të disiplinoj të gjitha hyrje daljet në rrugët kryesore, të cilat shpesh banë edhe shkak për aksidentet. Pra, nuk është qëllimi autoritetit rrugor shqiptar që të penalizoj bizneset për kundërazi, të mbroj jetën e tyre, duke i disiplinuar në grupimet veçanta nga 5-6 bizneset që të kenë një hyrje dalje, e cilat i plotsoj të gjitha kriteret e standartet e sigurisë rrugore. Aktualisht, mbas kontroleve dhe njoftimeve që janë bërë nga ana e inspektorëve të autoritetit rrugor shqiptar, në portalin i Albania janë bërë rreth 200 aplikime për hyrje dalje të rregullta, të cilat paraqesin dokumentacionin dhe mbasi një grup pune ngritur me urdhër të drejtorit të përgjithshëm shqyrton projektin, jep të drejtën e dhënies së autorizimeve për kryerjen e punimeve. Aktualisht jemi në fazën ku disa projekte janë shqyrtuar, janë miratuar dhe jemi gati për lëshimin e autorizimeve në disa pjesë. Normalisht kemi filluar me Tiranë-Durrësin dhe me Lushnjë-Fierin, por kjo është një mas që do të vazhdojë në të gjitha akset rrugore. Qartë. Ariana, një pyetje të fundit, do doja të sillim edhe një herë të përmbledhur pikërisht akset që kanë problematika dhe që qytetarët duhet të jenë më të sensibilizuar për të pajisur ndoshta dhe me mjetet e duhura për të kaluar këto vështirësi. Ku duhet kemi kujdes, në cilat zona? Atëherë, duhet kemi parasysh që për rajonin Verior, duhet kemi parasysh të rroga të pjesa fundore e rrugës së Valbonës, në rrugën e Shishtavecit, do më thanë kukës Shishtavecit për pjesën. Bogë, theth, është një rrugë të cila në qafëtore kërkon përdorimin e zinxhirëve. Tamar Vermoshi, janë disa rrugë në Peshkopi, të cilat kërkojnë një farë kujdesje, ura Çerenecit të Bletë. Në zonën e rajonit qendror kemi rrugën e Dardhës, deri mbrëm kemi pas, do më thanë, rreshje bore që kishte. Kemi rrugën e Kryesarit Saltik, që duhen përdorur ndo një herë të një pjesë zinxhirë. Në pjesën jugore është gjithmonë rruga e Korçës, Korçër Sek, rruga e Dardhës, rruga e Voskopojës, të cilat duhet kënë një kujdesit shtuar për rastet pasi shpesh rreshjet borës shoqëron dhe me erë. Dhe sa do të pak të atjen rreshjet e borës, era e vështërson shumë pjesë të veçanta të rrugës për të cilat drejtuesit e mjeteve duhet kënë pak tjetër në momentet e veçanta zinxhirë. Faktë është që ne tash i po dalim drejt stinës pranë verës dhe ne shpresojmë që vijojmë me punimet rutinë që lidhen gjithmonë me pastrimet, siç e thash, kontrollin e urave, me gjitha mi dal nga një periudhë dimri, ta them për këtë vit, një periudhë dimri e stërzgjatur. Ariana, të falenderojmë shumë për kohën tënde, mendimin që na dhe në këtë studio sot në këtë lloj forme dhe të urojmë gjithë mbar. Të përshëndesim. Ju falenderit ju.